Mbrëma, mirë se erdhët përsëri në këtë sezon që ne sapo nisim në Dritare dhe në kanalin tjetër Udina Xhunga. Është një sezon i cili paraprin një vit zgjedhor dhe me sa duket do të kemi shumë politik. Do të kemi politik, do të kemi të tjerë kolegë që na shtohen dhe kjo është kënaqësi për ne. Është në një farë mënyrë konfirmimi i faktit që po, YouTube është tani. YouTube je ti, në YouTube mund të jemi të gjithë. Unë nuk do bëjë ndryshim, edhe pse më thonë herë pasere moraliste, eq, nuk të gjoj epitete, po nuk do bëjë ndryshim së nisuri me atë që unë besoj. Dhe unë besoj gjithmonë tek e mira, besoj tek librat, besoj tek dia, besoj tek fëmijët që lexojnë, besoj tek artmja më e mirë e shqiptarve kudo janë, sepse ajo çfarë ka kjo televizion të rëndësishme është kudo jeti ka Shqipëri. Dhe kudo ka Shqipëri është Dritare Televizion, jemi ne. Unë kam një vajzë sot, është 10 vjeçë, është e ftuara e parë e Dritares, e kanali tjetër, Udina Xhunga, është një fëmijë praktikisht, por një fëmijë që ka për të na treguar diçka të rëndësishme. Ajo doli tek BBC-a javën që shkoi dhe tani më njëherë është në Dritare, sepse në fakt familja e saj donte në fillim një kanal shqiptar, pastaj për të treguar anglezëve nëpërmjet BBC-s kush është Isabel, 10 vjeçare nga Shqipëria që është një shqiptare mrekullueshme. Kështu do ta prezantoja unë vajzën e vogël që do flasi tani. Isabel, mirë se erdha. Faleminderit. Ti je 10 vjeç Isabel apo jo? Po. Je mirë me kufje? Më dëgjon mirë? Po, ju dëgjoj. Faleminderit. A ndjes se unë të fola me ti duke menduar që je vogël, por nuk kam pse bëj këtë. Do të flas edhe unë me ju, apo jo? Ja? Është okay? Flasim me ju? Okay. Okay. Isabel Dyle është mbiemri. Po. Dhe jetoni ku jetoni Isabel? Ne jetojmë në Northamptonshire, në Wellingborough. Që është? Ku është? Sa larg Londrës jeni ju? Ku jeni në Britaninë e Madhe? Ku është vendi juaj? Jemi në Northamptonshire jemi, jetojmë. Sa kohë ke që ke ikur nga Shqipëria, Isabel? Ikën nga hera e fundi që isha në Shqipëri isha në tetor, edhe nuk kam vajtur më. Jo, unë dua të di sa ko ikët ju si familje nga Shqipëria, ikët të gjithë, në më thënë. Ku linde ti, në qëfar vëndi u linde? Isabel, unë haroj të plash me ju, se më duker si goca ime vogël, dhe të kthehe me ti. Edhe goca ime është 11 vjeqa. Edhe unë më duket tani si kur është Alana dhe po bëjë intervist. Këshu më duket për më tepër që babi saj donë të t'ja vinte emrin Isabel, po pasaj ne vendosëm Alana. Ja, ku kam një Isabel tani. Isabel, ku lindet ti në Shqipëri, në çfarë vendi? Në Roskovec. Ti linde në Roskovec, para 10 vjetësh. Po. Në vitin 2014. Po. Në cilin muaj? Qershor. Ti linde në Qershor, edhe unë kam lindur në Qershor, në Vlorë. Ti linde në 2014, në Qershor, në Roskovec. Sa vjet në jeti në Roskovec? 8 vjetë para se erdha në Angli. Wow, 8 vjetë atje. Ku shkove në shkolla atje ti në Roskovec? Do me thënë, nuk kam qënë gjithmonë në Roskovec, se pasta e kam ikur në Tiran. Mm-hmm. Kështu që ti shkollën po, klasën e pare e bërën Tiran? Po, ishëm në një shkollë private. Në një shkollë private. Dhe pastaj 8 vjeçë ti shkove në Angli. Në Angli aty je në një shkollë publike apo në një shkollë private? Ku je tani aty? Në një shkollë publike. Publike. Po nuk është kjo që më intereson. Mua më intereson libri. Më thënë, arsyeja pse je sot është sepse familja jote më tregoi që ti ke lexuar 123 libra për sa kohë tani? Gjatë verës. Këtë verë. Kam, po këtë verë, por nuk është, kam lexuar akoma më shumë, po mbaroj librin e 129. Të 129, më thanë,
Ti ke lexuar vetëm këtë verë 129 libra, sepse kjo ishte pjesë e një sfide në shkollën tënde, apo sepse ti dhe leximi jeni një, ti dhe libri jeni një, si nisi kjo? Vitin e kaluar në shkollë na kanë thënë që po bëhet një garë leximit, që duhet të lexosh 6 libra për gjatë verës. Po unë kur mbarova ato 6 libra, thash që dua të lexoj akoma më shumë, kështu që vazhdova. Lexoj 5 deri në 6 orë në ditë. Isabel, kur nisi dashuria për librin? Kishe nisur që në Tiranë apo nisi nga kjo sfida në Angli? Ka nisur që kur lexova librin tim të parë, sepse mësova që kur lexoj unë libra, ai gjoja që ndosë të libri, unë mund të imaginoj në mëndje skenën si ndosë. E shikon, e duket si film? Po. Kush që, cili që libri i parë? Ishte një libër që quhet Letter to Pluto. Letter? Është një qumë. Letter to Pluto. Po. Letter deri te Pluto. Aha. Më tregon pak për atë librin? Ky që i parë i fare që ti kapë me dorë, më thonë era e parë që preke një libër që ul sa vjeç ishte se i bie duhet. Jo, Letter to Pluto ishte libri i parë i sfidës. Gara i leximit. A jo, jo, un po flas për librin e parë që ti more në dorë, që ku ishe ti në Roskovec në Tiranë, ku ishe që more një libër dhe the ta lexojmë. Ta dha mami apo e more vet librin e parë? Më duket se ma ka dhënë mami, që edhe isha shumë e vogël, po më duket se do ishte një nga ata libra që janë Zoti ose Zonja, janë ca libra shumë të shkurtër. Të shkurtër. Dhe e kalove, e pëlqeve. Po. E po. Po. Isha shumë e vogël, isha 4-5 vjeçë. Po. Më duket. Dhe fillove të lexosh që atëre, apo filloi pak po, nga pak? Po, që atëre. Që atëre. Dhe më dhënë ti e ke pas qef librin. Po, kur lexova atë librin unë, e kuptova që më pëlqente shumë leximi edhe gjithmonë doja të lexoja, më pëlqente shumë. Ti ke më shumë qef të rish me librat apo me shokë dhe shoqe? Njësoj. Sepse dhe librat në një farë mënyrë janë shokë dhe shoqe, janë njësoj dhe aty ka plot. Po. Ndërsa në Angli, në klasë, në shkollë, kishte sfid leximi, që kush lexon 6 libra. Çfarë merrte një çmim, çfarë ndodhte? Nëse lexoje 6 libra për të tërë verën, merrje një medalje dhe një certifikat. Ah, sa bukur. Dhe ti fillove vure 6 librat e parë. Të cilët qenë? Cilët qenë librat që i para që ishte Letter to Pluto, pastaj? Letter to Pluto, pastaj nuk është se mbaj mend librin e dytë, po i mbaj mend disa nga librat. I themi, s'ka para, vetëm të tregojmë, sepse ti lexove 6 të parat dhe pastaj the unë do vazhdoj. Po ti në bërë pushime apo vetëm në shtëpi me libra? Jo, bëj unë pushime, lexoj, pastaj bëj qef, iki në parë që dalë dhe që ha me babin. Lexoj, pastaj bëj qef. Dersa vjen ai momenti që mendon që qef është të lexosh. Wow, ti lexon vetëm anglisht? Po, se librat që ka libraria janë anglisht. Atëre, ti merr librat në librari. Do të thënë në librari ne themi për bibliotekën, në bibliotek në kuptimin që shkon e merr, e lexon dhe e kthen. Po. Unë kur i ki që marrë librat, nuk është se marrë një, e lexoj, pastaj e qoj prapë dhe marrë tjetër. Marrë 20 libra, që aqë sa mund të marrësh, i lexoj të tërë, pastaj e qoj në prapë në librari dhe marrë 20 libra të tjerë. Ato që dole unë tani ishin certifikatat që ti ke marrë nga shkolla apo nga libraria? Kjo që thot Isabel Dyle, 9 vjetë që ka lexuar 83 libra, është nga libraria. Pastaj është edhe një tjetër që thot Marvelous Makers, edhe kjo është nga libraria. Pastaj është një tjetër që thot World Millionaire, ato e ka marrë nga shkolla.
word millionaire. Do me thën që do të thot kjo? Që... Kur ne në shkollë marim qa libra, kur li lexojmë bëjmë një quiz që na bëjmë qa pyetje. Nëse i bën ato pyetje korekt, të japin fjalët që ka libri. Një libër mund të ketë 5000 fjalë. Edhe nëse lexon 1 milion fjalë deri në fund të shkollës, mund të ikësh në një trip me shokët, me njerëzit e tjerë që kanë bërë 1 milion fjalë, edhe un ika te një vend që quhet Laser Maze, që los me pistoleta. Dhe kjo është dhurata, tripi, basi ti dhe me të jashmit e tu të shkove atje. Po ata, qa kishin lexuar? Sa libra kishin lexuar ata? Ka rëndësi sa fjalë ka libri, se mund kesh lexuar shumë libra, po janë të shkurtër me 5000 fjalë, ose mund kesh lexuar pak libra që kanë shumë fjalë. Ti tani lexon libra të gjatë, të cilët kanë shumë fjalë, libra me... Po. Të qartë. Çfarë lloj historish, çfarë lloj librash mund të më tregosh ti sa prej këtyre librave ke ndonjë në tavolinë që të flasim pak, sepse edhe unë i njoh librat e moshës tënde pak a shumë, pak a shumë. Po. Është një libër këtu, Baby Aliens Got My Teacher, në shqip është Alienët e vogël. Më kapën mësuesin. Të pëlqen ky libër? Është i bukur? Është i bukur? Po, është shumë po. Edhe është për të qeshur, ka edhe komedi. Ka edhe komedi. Kjo është e bukur. Kjo është një libër i gjatë, është me figura, apo jo, është një libër vetëm me fjalë? Ka edhe ca figura, është gati kështu, por ka 165 faqe. Faqe. Ti ka fjalë që nuk i kupton në anglisht? Jo, gati të tëra fjalët i kuptoj. Por në rast se nuk e kupton, ku e gjen? Çfarë do të thotë ajo fjalë? Si kërkon? E lexoj librin, pastaj kur mbaroj me librin, edhe kur mbarova kohën me të lexuar, ndonjëherë kërkoj në Google, çfarë do të thonë kjo fjalë. Mban mend ndonjë fjalë aty që se kuptove dhe kërkove pastaj një fjalë të vështirë? Jo, nuk është se ka patur fjalë të vështirë ky libri, se ka qenë edhe me ca fëmijë të vegjël që janë në shkollë si unë, mund të jenë në klasë të 3-4. Kështu që janë të vegjël dhe përdorin fjalët e moshës tënde. Po. Cili autor të pëlqen më shumë ty apo s'ke një autor preferuar? Është një autor që quhet Jeff Kinney, shkruan një libër që quhet Diary of the Wimpy Kid ose Ditari i Gregut. Po, edhe unë kam parë këtë libër dhe ai është në Shqipëri, kështu që shumë fëmijë e lexojnë atë. Dhe ka disa seri, ka shumë libra. Po. Më tre... kam lexuar të tërë serit. Të tërë? Kam lexuar në anglisht. Të tërë fare. Se më kanë pëlqyer shumë libra. Janë me komedi, jetën në një çun të vogël. Po, të çfarë të pëlqen ty tek një libër që ka humor, që të bën për të qeshur, që të bën të mendosh? Që ka aventura? Po, aventura, komedi, ka problema, pasta i zgjidhin problemat, si që është ky, që ca fëmi të shkolla menduan se alienët e vogël e kanë atakuar mësuesën, sepse mësuesja atyre, asë njëherë nuk sile i mirë, ishte këshu, shumë strikt, që thoshtë të bëj këtë, bëj atë, nuk bën qef. Edhe një dit, një javë, u solë shumë mirë, nuk bën mësime fare, dhe me nduan se nëse alienët e kanë kapur mësuesen edhe e kanë ndruar. Edhe ata po mundonin të gjenin, nëse mësuesen po mundoj të kap të fëmi të tjerë dhe t'i fus të alien të vejgjën nga veshi që t'i iknin të trori. Kështu që ishte për të qeshur, si përfundim, mësuesen e kishin marrë alienët, apo jo vetëm kështë ndryshuar? Jo, nuk e kishin marrë alienët, por mësuesja kishte një të dashur, edhe i kishte dhe një arush të vogël, edhe brënda, po ja hoqë kokën, thoshte, a do më martosh.
që që ishte shumë e lumtur. Dhe që, pse vërtet, në këto libra do me thënë ju lezoni dhe për martesën dhe për dashurin? Jo shumë, jo janë shumë. Qa, shumë, kër i marë libra, e shikoj titullin, edhe e shikoj, a ka shumë, a i ka në faqet plot, a ka 300 faqet, nuk është se e lezoj gjithmonë të mbrapa, që do me thënë për qaflet libri. Po. Por ti, i shikon moshën, i shikon moshën, apo jo, shikon edhe për te i librave, sepse ka, libri i thot për këtë moshë, po ka dhe libra që se tregojnë moshën, por të thot, në librari të thonë që po, mund t'a lezosh ose jo, apo jo, me ti merë zdoj gjë. Po, kemi një kompjuter në librari që skanon kartën dhe fut librat. Librat ka një shkrojnë këtu, unë nuk është se e di shumë që do me thënë, por, kur i fut librat e ka i kompjuteri, nëse nuk është për ty ai libri, thot, jo, nuk e merë dot këtë libër, nuk është për ty. A, e kuptaj. Kështu që në i farë mënyre, ajo e tregon qarë mund të marrë se shfarë jo. Ka një loj kontroli para prak shumë interesante. Po tani, ajo të ta... Një libër mund të jetë shumë i frikshëm, ose thjesht nuk është për fëmi. Po ty të pëlqejnë librat e frikshëm? Disa po, se unë mund të trëmbem nga libri i frikshëm, edhe nuk flet do në gjumë. Te ka ndodhur? Por disa libra, jo me librat, por kam lexuar njëherë një libër të frikshëm, por nuk është se ishte shumë i frikshëm. Quhej Doktor Maniac, edhe ishte për ça, për një çun që ka një motër të vogël, një motër të vogël më duket. Edhe ça karakter nga ça super hero nga një libër kanë ardhur nga bota e tyre te bota e njerëzit. Edhe vetëm po bënin chaos te bota e njerëzit. Edhe kishin kapur prindrit e atij çunit. Kështu që kjo bota e librave të tu është një botë me njerëz që janë edhe alien, edhe të ngatruar, edhe me pusulla, edhe me kokën e ariut, ka nga të gjitha. Dhe ti duke lezuar, imagjinon. Edhe me kafsh që flasin. Ka kafsh që flasin, po. Imaginon. Po, imaginon ata dhe. Si duket, ku janë. Një libër mund të thotë, ky karakter, Eva, është në një fush me shumë penë, është shumë e rësirë, është natë, edhe unë mund të imaginoj si duket ajo fusha. Prandaj librat janë të mirë se ndihmojnë imagjinatën dhe shoqja më e mirë që ne kemi në jetë është imagjinata. E di? Po. Plus që ti tani mund të kesh shumë shoqe imagjinare apo shok imagjinar, njerëz që i ke njohur nëpër libra apo edhe kafshë të dashura. Ka ndonjë që është më i dashur për ty? Janë ca libra që i shkruan një autor Holly Webb, quhet, shkruan më shumë për kafshë. Me një gocë që mori një mace ose me një çun që mori një qen. Më duket se kam një libër këtu quhet The Truffle Mouse. Një miush që quhen Truffle është për një gocë që donte një kafsh që nuk është kavje, po është më shumë si mi. Por mami nuk e pëlqente, as babi, kështu që e mbante vetëm brenda, sepse edhe mami kishte një mace, dhe macja do donte që ta hante atë miushin. Kështu që asaj u desh të mbronte miushin e saj nga të gjithë. Po. Po ti ke ndonjë miush që duhet ta mbrosh apo ndonjë kavje në shtëpi? Jo, nuk kam kafsh në shtëpi. Nuk e kafsh, sepse mami dhe babi nuk lejojnë? Apo se ti nuk e ka? Është edhe shtëpia që nuk e lejon. Është edhe shtëpia. Po, mbase për çako mund të marr ndonjë kafsh të vogël, ndonjë kavje mbase. I pëlqen kavjet? Po. Një pim gjithashtu që jetonte në Angli dhe i kishte një kavje në shtëpi, unë kisha shumë frikë. Po ishte shumë e bukur. Ishte shumë e bukur. Njëri iku nga ajo ku e mbanin edhe filloi të kërkonte nëpër shtëpi.
Nuk e gjenë në do, pasaj. Nuk e di, nuk e di si a bën ata. Unë e kisha frik, në kohën që ishte kavja ati, unë kisha qik frik, por kjo çështja e frikës është një gjë e keqe. Ti duhet të mësosh, ti njohësh, ti duash, dhe të heqësh dorë nga frikrat. Unë për shembull kam shumë qef një qen tani, e kam shumë për zemër, edhe ai ri me mua shumë në shtëpi. Edhe sot në mëngjes, herët fare kishte uri dhe erdhi duke lëpir buzët sepse kërkonte ushqim, dhe është qef shumë i madh ai qen. Kam shumë qef të bëj një libër për të. Ti e di që un kam bërë një libër për fëmijët vegjël bashkë me vajzën time? Ai, jo, nuk e kam lexuar ndonjëherë. Ja, ai libër quhet Pitilushe dhe është një libër për fëmijë. Është edhe shqip, është edhe anglisht, kështu që un do ta dërgoj ty me postë. Okay. Marr nga mami jot adresën dhe do ta dërgoj Pitilushe. Sepse më duket se ti nuk po lexon libra shqip fare, s'ke kohë aty apo jo? Sepse nuk ka, asë nuk ka të librari, plus qa libra që unë kam shqip këtu në Angli, janë më shumë të grisur, se i kam patur kërë kam qënë shumë e vogël. Atere, oj grisi, oj ngjyrosje. Ja, do të di Pitilushja. Ajo është edhe shqip edhe anglisht, dhe kur të mbarosh, lërën librari për shqiptarët të tjerë. Ka shqiptarë aty? Kam një gocë nga shkolla, mamin dhe babin e kanë shqiptar, po ajo ka lindur në Greqi, kështu që flet greqisht, po më duket se di edhe shqip, mund ta marrë edhe ajo. Nuk e di nëse vjen te libraria. Vjen në librari shumë fëmijë apo ti je e vetmja? Më jo e vetmja, po. Nuk e besoj se kur filloi gara e leximit, kam parë që kur bëja un sign up, ata shkruajnë të një letër, ok, ti ikën të kjo shkolla, edhe më ka thënë që, ok, një fëmi tjetër nga kjo shkolla, nga shkolla jote, ka ardhur dhe ka bërë garën e leximit. Do më thënë, ka dhe fëmi të tjerë që bëjnë garën e leximit. Po, ti nuk ke bërë garën, ti ke bërë super garën, apo jo? Po, e kam baruar garën edhe e kam bërë ekstrim. Super. Ti tani lexove, do të thënë, kur fillove në qershor, kur mbaroi shkolla? Shkolla mbaroi në 19 korik. Korik. Kështu që gara e leximit filloi në 20 korik, edhe unë fillova që kur filloi gara e leximit. Dhe nga 20 koriku deri tani u bën 129 libra? Po. Për ditë, do me thënë ti, përveç se ke luajtur, ke bërë qef, ti ke fjetur gjumë, kam lexuar, ke ngrënë dhe ke lexuar, pa fund, 129 libra. Si e morën vesh pasaj në BBC që ti ke bërë këtë gjë? I shkruajtëm me email, që i tham që i tha babi ose mami më duhe që vajza ime ka lexuar më përpara, kur po bëja intervjun, kisha 123, ka lexuar kaq libra, mund të bëj një intervju me BBC-n, pastaj na shkruajti prap një gosë që quhet Kaylee, nga BBC-a, dhe tha, po, në këtë datë, në 29 gusht, hajde një të BBC Northampton, që të bëj një intervjun. Dhe ti shkove, me babin dhe me mamin? Po. Me babin, se mami ishte në punë. Ti shkove me babin, dhe si ishte aty ke BBC-a? Si ishte? Edhe unë kam qenë njerë të BBC-a, më ka bërë shumë përshtypje, por jo si e ftuar, ti ke qenë e ftuar aty? Po. Kur ika unë, ishin disa dhoma, edhe kur u futat e dhoma ime, që do bëja intervistën atje, ishte ajo që po më bënte intervistën, quhet Anabel, kishte ca kufje si kam unë këto, edhe po fliste në një mikrofon, edhe unë ato po bëja të njëjtën gjë, po fliste në një mikrofon. Ishte e vështirë, ishin pyetjet vështira? Jo, ishin kush është libri i preferuar, kush është libri i parë, kush është libri i fundit. Pastaj në fillim fare, pyetja e parë që më pyeti që tha, ta dim nëse je loud enough, ishte çak e ngrëm për mëngjes. Ti çak ishe ngrëm për mëngjes atë ditë? Buk me Nutella. Po sot Nutella prap ke ngrëm?
E jo, buk me qanë. Mirë, do më thënë e ndryshon para intervistave. Me BBC Nutella, me Shqiprin gjalp. Disa herë, disa herë. Po pi uja po qaj tani? Uj. Uja të pi dhe unë pak uj. Unë kam legjuar kaq shumë, verë në kaluar kam legjuar 83, edhe tani kam legjuar 129, po unë edhe studioj më shumë nga, se të shkolla ime, në detyra, i marim një herë në javë. Kemi dy matematika dhe një anglishte për një javë, mbaroj një javë në javën të tjera. Që unë nuk është studioj shumë nga ato të shkolla, se ne i bëjmë në shkollë. Por, unë i kam mësuar të tëra matematikat me radhë, tani jam të matematika e klasës 9, kam edhe dy kapituj, kam gjometrinë edhe probabilitetin. Po ku i mësove ti, në shtëpi vetë? Në shtëpi, kam marrë librat, i kam mësuar në shtëpi me babi. Pse babi jot është i mirë në matematikë? Po. Ku punon babi jot? Punon me ndërtimet, edhe mami është dentiste. Babi punon me ndërtimet dhe mami është dentiste. Kush ka më shumë erak për matematikën dhe kush ka më shumë erak për letërsinë? Si janë ndarë mami babi? Babi më shumë më mëson matematikën, edhe mami, kur unë dua ndim me detyrat e anglishtes, më ndimon më shumë mami. Që babi për matematikën, mami për anglishtën. Kështu janë ndarë të dy. Kështu që ti kërkon ndim prej atyre, apo pas e punon edhe vetë, ulesh vetë edhe i shikon të gjitha? Të detyrat e shtëpisë nga shkolla, ka rëndësi sa të vështira janë, ato të matematikës nga shkolla janë shumë të leta, se ne bëjmë qa është 10, shumë zim, që 1.1, shumë zim 10, që bëjmë 1. Janë të leta, këshu. I ke të leta, këshu që ti ikën të klasa 9, që është gjeometria. Po pse vrapon, Izabel? Pse do të vraposh kaj shumë? Qa me raku ke? Dua që të jenë më e advancuar, sepse edhe kur të rritëm, dua të bëjmë astronauti, dhe do kemë shumë qefë që të jenë astronautja e parë që ngrejë flamurin në Shqipëri. O, shpirti vogël. Do të bëhesh astronauta që të qosh flamurin në Shqipërisë, ku do të qosh, Izabel? Në hënë. Në hënë. O, sa e lumë të dojem atë ditë të intervistoj, Izabel. A mund t'i bëjmë një premtim njëra tjetërës që unë të vazhdoj të intervistoj dhe ditën që ti do e qosh flamurin në hënë? Kur ti të këthehesh, të më kërkosh, të të kërkoj dhe të bëjmë një intervist, duke kujtuar këtë moment. Ok. D'akord? Ok. Është 2 shtator 2024 dhe ti sa po the që po nxiton që të bësh astronauto dhe të qosh flamurin shqiptar në hënë. Edhe ne i premtuam njëra tjetërës, që kur kjo ditë të vi, unë do të intervistoj për sëri. Po. Do me thënë kështë. Pas qa muaj, pas një dy muaj, unë mund të filloj matematikën e klasës 10, që bëjnë GCSE, e klasës 10 edhe 11. Basi një muaj ose dy muaj, nuk do më duhet të aqë shumë kohë. Kemi matematikën e klasës së 10, mbas një muaj ose dy muaj. Tani mama që po na dëgjojnë, mua përfshirë themi, po si ka mundësi? Tani e mirë është që të mos i krahasojmë fëmijët, se cili fëmijë ka mënyrën e vetë rritjes. Kjo është mënyra e rritjes së Izabel. Një vajze e cila ka lexuar 129 libra, do futet për 2 muaj te matematika e klasës së 10, do të bëhet astronautë që të çojë flamurin në hënë. Tani do më tregosh diçka, të pyetet te BBC-a, jeti shqiptare, nga je, të pyetëm ty për vendin tënd apo s'kishte rëndësishme shumë për ta? Në fund të intervjus, që kur mbaroj atje që dëgjonim ne, e tha ajo Anabel që më bëri intervju, Izabel është edhe shqiptare dhe ka një intervju të hënën në Shqip nga origina. Sëpse ty tregove që kjo dhe intervjus në Shqipëri, në vëndin tënë të originës, që kjo është hëna dhe kjo është intervjusa në vëndin tënë të originës, sëpse ti Shqipërin e ke në zemër, ti e thua gjithmonë që jam shqiptare, apo aty nuk është e nevojshme në klasë, ju nuk flisnim për vëndet të originës, si është? Nuk është se flasim, por ndo njëherë, kur bëjmë shok të ri, u mund t'i pyesë nga jeti, thonë ata,
jam nga Rumania, a unë jam nga Shqipëria. Ose kur të fillojmë me klasën e re, mund në pësi zysha. Nga je. Dhe për shumë kur të pyesin nga je nga Shqipëria, që veç a i tregon diçka ti për Shqipërin, Isabel? Nuk është se i tregoj shumë gjëra për Shqipërin, se janë edhe njerëzit e tjerë, por ndoj njerë unë njëse, o, unë jam nga Shqipëria, dhe mësusë jam mund më thotë, okej, më thua një gjë nga Shqipëria, ku ke lindur ti në Shqipëri? Është edhe një qumë tjetër të shkolla ime, ka qënë në klasë 5C, që Daniel, edhe ajo është shqiptar, po ne nuk është se flasim shqip me njëri tjetërin. Nuk flisë në shqip. Po në shpi, flisë në shqip? Po, gjithmonë. Gjithmonë. Ti shqipen e ke shumë të mirë, mos e humb, Isabel. Jo, ose do mërzitet babi. Pse që thonë ata, qëfar thonë për shqipen? Thjesht që babi gjithmonë më thotë që Shqipërin dhe ta kesh gjithmonë në zemër, asnjëherë nuk do ta harosh, edhe unë asnjëherë nuk do ta haroj. Sepse është vendi që unë kam lindur, unë e kam shumë gjanë Shqipërin. Edhe Shqipëria të ka shumë gjanë ty. Edhe po ta thot në përmjet gojës se një gazetare, i që tani është gati duke u përlotur, se po të dëgjon ty që flet me kaq dashuri për Shqipërin. Dhe kjo është e vërtet. Fakti që kudo ne jemi, kudo ne lexojmë, krenohemi, zhvillohemi, rritemi, ne çojmë vetë pak Shqipëri, siç ke quar ti Shqipërinë tënde. Atje në Britaninë e Madhe. Kur ishe prothera në fundit në Shqipëri, në tetor? Po, në tetor. Kështu, herë fund i ka në Angliun, pastaj, kur i ka në Shqipëri herë në fundit, dhe nuk kam një kur më, deri tani ka që në tetor. Po, kur erdha për herë të parë farë, ishte në janar ose në shkurt. Kur i ke ti nga Shqipëria për në fund, pastaj që e mendove që tani ju do jetoni andej, do jetoni. Më duket se iku babi njërë, pastaj vajte ti me mamin, më duket. Po. Po. Dhe kur iku një babi. Dhe kur vajte ti me mamin? Edhe mami po, të tha merri këto gjërat me vete po, dhe të tha mos merr shumë gjëra se do jetojmë në Angli. Ne më shumë marrim rroba, gjërat që na duhen, edhe çarrusha të mit. Por gjërat e tjera, do me thënë, nëse ne duam qa ushqime nga Shqipëria, i na i dërgojnë me fugon. Pse do një ushqime akoma nga Shqipëria, jo? Ju pëlqejnë, e? Po qa ushqime ju pëlqejnë për shumë? Qa do ti nga Shqipëria? Ndo njëherë marim vaj ose linë, por unë më shumë duat marë gjizë, se këtu nuk ka vetëm djathë dhe kosë. Të pëlqen gjithë nga Shqipëria. Dhe gjo, e diti që unë i qoja ti nipi tim anglez byrek nga Shqipëria, kur iki. Edhe a i më thot, po ti si e sjell ato? Edhe unë i them, ja, e palos, e reguloj, e fus në valigje, që ta keme vete, dhe qoja ti byrek, se a i ka shumë qef byrek unë shqiptar. Edhe unë kam shumë qef. Më shumë e ha kur iki në Shqipëri, gjithmonë kur iki që iki tek nëna dhe gjyshi në Roskovec, ose të nëna dhe gjyshi nga në e mamit në Vivisht, gjithmon do ha byrek. Gjithmon, ata bëj byrek? Po, i them unë, bëj byrek. Se më përqenë shumë. Po ti, kurike, të vind të keqë që po ndajshë nga Shqipëria, po një bot tjetër, po shikove gjërat e reja, kishe frikë? Po, herë në parfare që erdhe në Angli, kisha pak emocione. Që erdhe në Angli në 2022, kisha ca emocione, se nuk doja të ikja nga Shqipëria, nuk doja të lija nëna dhe gjyshi të tezet, po pasaj thash, okej, unë tani po iki në Angli, është një gjë e re, asnjë nuk kam ikur, hajde ta shikoj si është Anglia. Dhe ta shohem si është, po, sepse është një eksperiencë e re, dhe një, pastaj, do kthesh prap, do i takosh në nëna dhe gjyshin, ata mund të vinë në Angli, edhe pse për viza më duket të shumë e vështirë Anglia. Mund të je, për mua ishte shumë e vështirë. Për ty ishte vështirë? E që të merja vizën për në Angli, po. Unë kam dy teze, edhe një nga tezet ka ardhur, teze që tjetër më duket se për bëna koma vizën, që të vi.
Po me gjithë përpresh që të vijë të gjithë tjetër. Që të vijë të gjithë dhe t'jeni bashkë? Po. Ti je shumë e lidhur me familjet e gjysheve, tezeve, e lidhur me ata të gjithë? I do shumë. Po, ata janë Shqipëria për ty? Po. Ata janë Shqipëria? Po. Po, gjithmonë kur flasim në telefon, më thonë çka ka ndodhur, më pyesin mua si janë, nëse çka ka ndodhur në Shqipëri. E që dua të di çka po ndodh, ndërkohë që unë jam këtu dhe nuk e di çka është duke ndodhur në Shqipëri. Po çka është duke ndodhur në Shqipëri, më voglusha? Gjëra normale. Se më mua gjithmonë më thonë çka po bëjnë nëna dhe gjyshit, si dhe më thonë pesh tezë nënë, qa e duke bërë, o po punoj këtu, si është puna shumë mirë, më pëlqenë kjo, edhe pesh si ka kaluar nëna dhe gjyshi. Ata i ke merak? Po, si ju kam shumë gjëmë. Ju bën atyre kartolina, apo ju shkruan në i mesaj, qar i shkruan diçka? Nuk e se i shkruaj, se nga që flasin në telefonë, por nuk i shkruaj në letër, nuk më ka ardhur në mendje. E disa qef është kur gjen një letër, kur vitet kalojnë dhe ti gjen gjeta njerë një kartolin të motrës sime, ajo ma kështë dërguar nga një vëndi bukur ku kështë shkuar dhe më dërgoj një kartolin për të më thënë sa e kina qërë ishte atje. Dhe kur më erdi kartolina, unë thasha, pse nuk pritit ma thosht e kur të vinte? Po kur e gjitha kartolinën, vite më pas, mu tuk shumë e bukur. E shkruara është diçka që mbetet. Dhe për ty që lexon kaq shumë, që të mbetet, do duhet të shkruaj diçka dhe të ti ja u dërgoj dashurin do shta me shkrim. Nuk e di, kështu mendoj unë, po janë dhe kohë të tjera. Po në celular ti? Apo nuk e celular? Nuk është të kam, por kur flas me shpinë në Shqipëri, flas nga telefoni mamit ose ndonjëherë nga telefoni babit. Nuk rri në kompjuter, nuk rri të shikosh TikTok, të shikosh këto që rrin kalamaj tani? Kam një tablet edhe kompjuter tani që po flasim. Por unë më shumë e përdor për YouTube, do një lojë. Të pëlqen YouTube? Çfarë shikon YouTube? Një lojë. Lojra. Ça njerëz që lozin, ose ndonjëherë gjithë të shikoj random videos. Videos. Po, në klasë, lejohet celularit e kjo? Në klasë, nuk lejohet në klasë, por disa fëmijë marrin celularin e vete që se disa ecin nga shkolla në shtëpi, edhe mund të jenë larg, edhe marrin celularin e vete që të flasin me prindrit që o, oh, ja po vi, më falë që po vënojem se ka shumë makina të rruga edhe duhet të presa të ikin. Ose po iki me shokun këtu, do vi në shtëpi më vonë. Edhe ti vetëm shkon në shtëpi? Nuk është shkoj në shtëpi vetëm, por te shkolla, kur iki poshtë një malore ullë, është babi atje me makinë që pret, edhe unë dal nga dera, eci poshtë. Deri sa gjej makinën e babit, pastaj ikim në shtëpi me makinë. Është më mirë te kjo shkolla që në anglisht se te shkolla që ke qenë në Shqipëri? Nuk jam shumë e sigurt se edhe shokët që kam patur mama më kanë marrë malli. Por duhet të them që është shkolla ime në Shqipëri ka patur shumë fusha, shumë vende që të lozje, por edhe kjo shkolla është shumë e bukur, shumë e mirë. Po ty të mungon qik shkolla në Shqipëri? Po, më mungojnë të tërë shokët. Po mësim, bëhe më shumë në Shqipëri, ishte më i rep mësimi, apo është tani në Angli? Apo, në Shqipëri, ne kishim detyra ditë për ditë, si që është normale. Por duhet i merrim libra, edhe libra kishin 500 fa, shumë faqe, edhe duhet i merrim të tëra në çantë, kështu që rëndonin pak. Por tani që jam në Angli, i kam online detyrat edhe i kam vetëm një herë në javë. Kështu që është më mirë këtu më duket. Po. Po me anglishten. Se edhe çanta të rëndonte shumë. Pa tjetër të vret. Po me anglishten, ku e mësove ti anglishten kaq mirë? Në YouTube, më shumë në YouTube. Nga YouTube-i. Se nga që janë të tërë nuk janë anglez, po janë të tërë amerikanë që flasin anglisht. Edhe kur erdha unë te kjo shkolla që janë tani në Amerikë, nuk e dija që kishin theks të ndryshëm.
Që që flisja me atë theksin që kam, që di unë. Po pasaj e në soba, si që flasin këta. Të me thënë, tani jetë ashe bukur. Po. Ti shko në shkollë, mëson, lexon shumë, ke një vllau ose një motër? Kam një motër të vogël. Kujdesesh ti për të apo nuk e ka? Kujdesen, kur, se unë kur lexoj 5-6 orë në ditë, nuk i lexoj resht, kam edhe pushime. A dhe gjatë pushime? Po, kam këto pushime. Po, kam pushim që lexoj një 2 orë, kam gjysë orë ose një orë pushim, pastaj lexoj të tjerët. Edhe kur kam këtë gjysore ose një orë pushim, unë kujdeshe për motërën, rri me motërën, los me motërën. Sa e vogël është motërën? Dhe isha ta qëmë në kopësht. A, s'ka vajtur në kopësht? Është 8 muajshe. O, sa e vogël. Ka vajtur. Në qërë dhe? Ikën, po nuk ikën, po, nuk ikën në mëngjes, ikën nga orën 1. Kështu që mami tani ka punë më shumë, se motëra është e vogël. Kur ju të rriteni pasaj, do i lezoni njëra tjetërës. Apo ke filluar i lezon asaj? Por, jo, se Ilajda e ka jemi motëra, kupton pak anglisht, edhe, por nuk i kam lexuar libra. Kam bler qa libra si dhurat për vitin e për kryshlindjet, por nuk i kam lexuar. Asaj bërë dhurat për kryshlindje libra, të me thënë, motërës të ndë të vogël. Po, i dhash dy libra, por kur po bëja kur po më blinë të tezja një dhurat, u mërë një arush, thash, okej, okay, tani kam një arush të ri, po përstaj thash, prit, se u mërë dy arush, doja japë motrës të tjetë në qëtë lozi. Shpirti vogël, po fillon një vit shkollor tani për pak, sot ka nisur në Shqipëri në disa shkolla, në datën 9 nisën gjitha shkollat në Shqipëri, edhe ti nis në Angli. Në datën 4. Në datën 4, të mërkurën? Po. Po, edhe të mërkurët e njëta, më duket njësë edhe në Angli, në shkollat publike, shkollat private, njësë gjithë andej, ke për ti uruar diçka kalamajve si ti? Më falë, dojë ti uroj? Po, për vitin e ri shkollor. A do dojë ti uroj e fëmijët si ti, për këtë vit e ri shkollor ku po hynë? Dhe ty të regojë diçka? Ne, nuk është të bëjë një këshu, por shokët e mi, nuk e din që unë po lexoj kaq shumë libra, nuk e din që unë kam qenë te BBC-a, nuk e din që unë jam në një radio tani me Shqipërinë. Edhe nuk do më besoj nëse i them, por i kam thënë verën e kaluar që kam lexuar 83 libra, por nuk e mbaj mend çfarë më kam thënë. Kështu që tani nuk ka rëndësi çfarë i thua ti, se ata nuk e mbajnë mend. Do t'i them unë prapë, kur të filloj shkolla, por tani unë kam qenë edhe në radio, kështu që në basë e kam kuptuar. Ti tani e famshme, kështu që unë mendoj që ti duhet të tregosh, duhet të dalësh një ditë në klasë dhe të tregosh më shumë për dy eksperiencat e tua të jashtëzakonshme, sepse janë eksperienca ku të çoj leximi, aty të çoj, ky është një udhim që keni sur ti, që jo të gjithë e bëjnë dot, i cili nisi për shkak të leximit. Dhe kjo mbase mund t'i ngacmoj ata që të lexojnë, se jo të gjithë duan të lexojnë apo jo. Po. Vitin e kaluar, do më thëmë parë se në baroj klasa 5, që unë lexova 83 libra, verë në kaluar, zysha mua më tha që ka libra, disa nga këta që ti ke lexuar, mu t'i bësh quiz. Edhe unë i dhasha të letrën që kam shkruar të tre libra, dhe zysha i kontrolloja, mund t'i bëj quiz këta ose këta, edhe mi shkruajti në një letër të tjetër. Edhe pastaj, kur mbaroi shkolla, më tha që i tha të tërë klasës që Izabel Verën e kaluar ka lexuar 83 libra, edhe ata libra, ta jo i bëri, mund t'i bënd të kujt, edhe mori shumë fjale, i ndimon që të bëhej word millionaire. E dashur Izabel, unë jam shumë e lumtur që e nisa sezonin me ty. Ne sa po bëm një intervist në Skype, e cila do të shfaqet sonte në mbrëmje, sepse ndërkohë që flasim jemi me regjistrim, dhe linkun e kësa interviste unë doja dërgoj prindërve të tu. Aty ti do shikosh vetën duke folur, okay. duke treguar për librat edhe... Kjo për mua është një gjarje që intervistoj një vajzë të vogël,
e cila ka lexuar miliona fjalë dhe ka jo vetëm ka lexuar miliona fjalë, jo vetëm do lexoj, por ka edhe një ëndër të bukur që mezi po pres ta shoh të realizohet. E dashur Izabel, ishte një fat i mirë për mua që hapëm bashkë sezonin këtë vit. Faleminderit zemër. Faleminderit. Suksese. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë suksese ty dhe shumë të falë a motrës tënde të vogël edhe prindërve të tu të mrekullueshëm. Do t'i them, do t'i them. Rupafshim. Isha me një 10 vjeçare shqiptare e cila jeton në Britaninë e Madhe, Izabel Dyle, 10 vjeç. Që nuk është vetëm se ka lexuar kaq shumë libra, po që e do librin, e do Shqipërinë, e do jetën, i do prindrit, e do motrën. Dhe me gjithë sinqeritetin e një moshe të vogël tregon se si është të rritesh siç na ndodh shpesh tani në kërkim të një jete tjetër, të një vendi tjetër, të një mënyre të jetese, duke i krahasuar me mënyrën e vet, pa ato inatet tona në të përplasjeve në komente në rrjetet sociale, ajo i krahason me mallin për Shqipërinë, me mënyrën se si kalonte aty, me vendin e ri ku ka shkuar, edhe me porosinë e babit, Shqipërinë e ke gjithmonë në zemër. Aty e kemi të gjithë, Shqipërinë e kemi në zemër. Me Shqipërinë në zemër, ju uroj që të kemi jetë e shëndet, të kemi një vit të mirë, një kohë të mbarë për para, dhe të mund të na shtoheni në dy kanale tona, në Dritare Televizion dhe Rudina Xhunga. Ne ju presim, duam të shtohemi, duam të jemi shumë, duam të jemi bashkë, duam të ndajmë kënaqësit, eksperiencat, bisedat, si biseda pas darke, si takime malli me Shqipërinë. Nga ku është kjo studio në Dritare Televizion. Faleminderit, mos haro, subscribe Dritare Televizion. Kemi nevojë për ty, por ka të ngjarat e ti ke nevojë për ne. Faleminderit.